Lojaj, ka mundësinë të nisë sulmin ekipi i Oriku dhe jetit Lojaj, tek Shkreli. Lojaj është qetë pra portierit, shënon! 1-0, Lojaj kalon Orikun në avantaj. 1-0 në favor të ekipit të Orikut. Ka qenë një top i Shkrelit. Minutën e 29 të pjesës së dytë dhe Lojaj kalon në avantaj ekipin e Orikut. 1-0 për ekipin e Orikut në përballjen ndaj Pogradecit.